اكثر شاست التبايا رامي بوس شفتي راي مسلماني. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه تندروار فلزر ضموترا مسلمون كودو تييني Urime dhe me fat u qoftë të gjithëve Bajrami, kjo fest e madhe e bekuar me të cilën Allahu i madhruar në ndërëj. Pas ati muaj të gjatë dhe të plot adhurimi dhe përkushtimi ndajtë madhe të Allah, lodhje dhe mundi dhe kërkim shpërblimi dhe sevapit e madhe Allah, erdhe shpërblimi për fundaj Ramazani, erdhe Bajrami, erdhe këgzim. Egzimi me i madhë dhe tjetë, kur të atakojmë Allahun Azza wa Jall, urime të gjithve, të lëmë të të cilët e kene agjeruar, Allahu agjerimi në apas të prënuar, dhe qoftë i knaqër me ju, dhe me familjet e juaja, dhe me të gjithë muslimon, ahani dhe pini, dhe knaqë në gjatë kësaj feste, të bekuar, dhe kësaj ditët madhë, të kësaj feste, të këti bajramit madhë, Vizëta një akraba dhe të afrimi të juaj, hap një zemrë njëri tjetërit, shtri një dorën vlau vlaut, lëp një halalë njëri tjetërit, bini istikfar, kërkani falit e madhi Allah, të bareke o të ala, mërni të këbir dhe madhërën Allahun dhe falendërën e Allahun dhe bashkarisht ku do që shkani dhe vizitani, falendërën e Allahun që mundësaj të përfëndoni këtë muaj të bekuar, e ta presim edhe një bajram e insha Allahu Teala së bashku presim edhe shumë bajrame duke madhruar gjithëherë Allahun dhe duke jetuar me Islam dhe në Islam me Allahun dhe për Allahun Azza wa Jall deri sa të na vijë vdekja edhe një herë për fund urime dhe më fat të gjithëve e gëzofshi për shumë vite wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tyran form të vete madhron zotin e vërtete ndriqën hana e shkëllqe